Godasin grupin e Niklis dhe arrestojnë Durim Bamin dhe Flamur Hakën, sekuestrojnë armë, municione dhe makinat blinduara. Përkujtohet 20 vjetori vrasjes Azem Hajdarit, vlerësohet figura e herojit të demokracisë në ceremonie dhe kritikët e Bashës. 4 anëtar të opozitës kërkojnë shkarkimin e kreut të Amas Gentian Sala përgjegjës për kaosin e krijuar me mbylljen e transmetimeve analoge. Mirëmbrëma, gjithashtu në këtë edicion do të ndiqni. Mazhoranca e vendosur të kalojë më 20 shtator ligjin për teatrin e ri. I vetmi ndryshim lejni garës së hapur, reagon PD, Rama po tallet me qytetarët. Presidenti tha që takon në Shkup kryeministrin Zaev dhe deklaron korrigjimi i kufirit me Serbinë i domosdoshëm, në fund vendos referendumi. Forcat speciale goditën sot në mëngjes grupin e Nikles, i dyshuar për vepra të rënda kriminale që nga vrasjet dhe deri tek rrëmbimet dhe gjobvënjet. Agjentët prangosën Durim Bamin dhe Flamur Hakën, ndërsa shoqëruan edhe shumë të tjerë. Në banesat e tyre u gjetën armë, municione dhe makina të blinduara. Mëngjesi i kësaj mërkure gjeti fshatin Nikël në Krujë të rrethuar nga 200 policë dhe autoblinda. Njësitë e Reneas dhe ato të ndërhyrjes së shpejtë të drejtuara nga kreu i policisë Ardi Veliu dhe zyrtarë të tjerë të forcave të rendit u futën për disa orë në zemër të fshatit, i konsideruar si një prej vendeve më të rrezikshme në Shqipëri. Emra të njohur për policinë me precedent të theksuar penal, që nga vrasjet, rrëmbimet, gjobvënjet, grabitjet dhe trafiqet janë ndaluar nga agjentët. Deri në mesditë, numri të shoqëruarve arriti në 11 persona. Burimet bën të ditur se në pranga kanë rënë deri tani Durim Bami, Valter Bami si dhe Flamur Haka, ndërsa Maklen Haka, Bedri Haka dhe Ylli Çangu u shoqëruan në drejtorinë e policisë së Tiranës ku po merren në pyetje. Ka vetëm pak minuta që forca speciale të Reneas janë larguar nga Nikla dhe kanë shoqëruar disa persona që dyshohet se i përkasin një grupi të strukturuar kriminal. Mes tyre sipas policisë dyshohet se janë Durim Bami, Flamur Haka dhe persona të tjerë. Këta persona njihen si pjesëtar të grupit të Nikles. Zyrtarë të policisë thanë se gjatë kontrolleve në banesat e tyre janë gjetur armë, municione si dhe një makinë blinduar. Ndërhyrja e kësaj të mërkure ishte edhe si pasojë një hetimi në kuadër të operacionit kombëtar Forca e Ligjit. Dyshohet se grupi i Nikles është i përfshirë në disa ngjarje të rënda që kanë ndodhur në Tiranë dhe Fushkruj. Durim Bami, një nga ata arrestuarit e kësaj të mërkure, u bë i njohur në opinionin publik në vend pas daljes në skenë të atentatit të supozuar ndaj Tom Doshit në vitin 2014. Sipas atentatit të supozuar, ai ishte parashikuar të kryej me eksploziv nga Durim Bami. Në histori u përfshi edhe ish deputeti Kristian Demokrat Mark Froku. Për këtë çështje Durim Bami u dënua me disa muaj burg dhe më pas u lirua. Familjar, drejtues Partisë Demokratike dhe politikanë të lartë nderuan sot figurën e Azem Hajdarit. Ata vlerësuan përballjen e tij me regjimin komunist dhe kontributin në themelimin e forcës së parë opozitare në vend. Në ceremoni morën pjesë edhe kritikët e Bashës, ndërsa nga mazhoranca i vetmi i pranishëm ishte Pandeli Majko. Paraditja të dhjetorit në Shqipëri ishte diçka e qetë, nuk di se çfarë do ndodhte. Ishte një ditë e zakonshme si gjitha ditë tjerë, ndonë se ishte ditë, domethënë që filloi lëvizja studentore. 20 vjet pas vrasjes së Azem Hajdarit, guximi për të ngritur kundër diktaturës komuniste mbetet një prej mesazheve më të forta të trashëgimisë së tij politike. Dhe vajza e tij, Rudina Hajdari, deputete e Partisë Demokratike, ka përcjell pikërisht këtë mesazh tek të rinjt. Shumë pak e di në fakt që Azem Hajdari ishte fare i ri kur ai filloi rrugtimin e tij politik. Ai ishte vetëm 27 vjeç kur u ngrit dhe pati guximin që të mposhte një nga sistemet më të egra të komunizmit. Në këtë përvjetor, bashkëpunëtorë rival politik kanë nderuar figurën e një prej politikanëve më të rëndësishëm të viteve 90. Kjo nuk është një ditë përkujtimore, në kuptimin që në rast se ka një njeri që është i gjallë edhe pas vdekjes, unë them se është Azem Hajdari. Demokracia kërkon guxim,
për të fituar, por kërkon edhe guxim për të mbrojtur çdo ditë. Ndërsa vetë kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha u bëri e honë mesazheve politike të Azem Hajdarit në ditët e sotme. Le të zotohemi sot para Azem Hajdarit, Zotit dhe kombit, se ne do ta pastrojmë politikën nga krimi për t'i hapur Shqipërisë rrugën e bllokuar për 5 vjetësh. Se në Shqipëri do të ketë edhe liri, edhe demokraci. Azem, ti e gjallë. Por ceremonia për Azem Hajdari nuk mblodhi vetëm drejtues të shtetit shqiptar e ministra. Për herë të parë morën pjesë edhe kundërshtarët e Lulzim Bashës, ish numri 2 i PD-s Ridvan Bode e ish nën kryetari Astrid Patozi. Ardhja ime nuk ka asnjë lidhje me Lulzim Bashën dhe me partinë personale të tij. Unë kam ardhur sot të respektoj mbradh parë historinë e Partisë Demokratike. Unë mendoj që Partia Demokratike pas 20 vjet pas vrasjes Azem Hajdarit është në periudhën e vet më të vështirë, sepse në atë kohë Partia Demokratike ishte në vështirësi e agresuar nga kundërshtari politik i cili kishte realizuar një gjysmë revolucioni për të ardhur në pushtet. Kurse sot Partia Demokratike është në këtë gjendje për shkak të leadershipit gabuar dhe për shkak gafave të rënda dhe keq menaxhimit të Lulzim Bashës, po edhe të leadershipit të tij. Mësohet se të gjithë ishin të ftuar në ceremoninë për 20 vjetorin e vrasjes së Azem Hajdarit, por Josefina Topalli e Majlinda Bregu munguan pasi ndodhen jashtë vendit. 2 dekada pas ekzekutimit tronditës të Azem Hajdarit, dosja e tij rikthehet në duart e drejtësisë. Izet Haxhia, e ekstraduar pak kohë më parë nga Turqia, kërkon në rihapjen e çështjes dhe dëshminë e Sali Berishës në sallën e gjyqit. Haxhia pretendon se vërteta e krimit nuk është zbuluar plotësisht. Vrasja e ish-liderit të dhjetorit Azem Hajdari konsiderohet një krim i ndëshkuar nga drejtësia. Vrasësit e një prej themeluesve të Partisë Demokratike janë në burg prej shumë vitesh ose janë ekzekutuar nga rivalët. I fundit që ju bashkua dënimit në Shqipëri ishte Izet Haxhia, një prej të akuzuarve që qëndroi në arrati për afro 15 vjet në Turqi, deri në ekstradimin e tij në 9 maj të këtij viti. Izet Haxhia motiv i vendosjen afat të apelimit kundër vendimit të gjykatës. Është pikërisht Izet Haxhia, ish truproja e Sali Berishës dhe dikur një prej njerëzve më të besuar të tij, që kërkon rihapjen e çështjes. Menjëherë sapo mbriti në Tiranë, Haxhia pretendoi papajsi për vrasjen e shekullit. Ai paralajmëroi se do të jepte dëshmi të forta mbi ekzekutimin e Azem Hajdarit e posaçërisht për rolin e Sali Berishës në këtë ngjarje. Për këtë arsye Haxhia kërkoi edhe paraqitjen e Berishës në sallën e gjyqit. Nëse kjo do të ndodh, atëherë do të ishte hera e parë që Sali Berisha do të fliste në një proces ligjor për vrasjen e Hajdarit. Azem Hajdari u ekzekutua të shtunën e 12 shtatorit 1998 përballë selisë së Partisë Demokratike. Ai u njoftua për një makinë me persona të dyshimt që ndodhej në krah të ndërtesës dhe menjëherë zbriti poshtë i shoqëruar nga 2 truproja. Në vetëm pak minuta, ai u përball me breshëritë e anëve që sipas prokurorisë u qelluan nga Fatmir Haklaj dhe Jaho Mulosmani. Nga një shkëmbim i zjarrit mbeti i vrarë truproja e Hajdarit Besim Qera, si dhe Naim Çangu nga Nikla, që shoqëronte Haklajin e Mulosmanin. Vrasja e Hajdarit u pasua nga trazirat e 14 shtatorit. Turma i irrituar dhe armatosur sulmoi kryeministrin dhe më pas si vuri flakën. Ish kryeministri Nano u detyrua të largohej, ndërsa ndërkombëtarët bën të qartë se nuk do ta njihnin një qeveri të ardhur në pushtet me forcën e armëve. Me ne në studion e lajmeve është sot vajza e ish liderit të dhjetorit, njëkohësisht deputetja e Partisë Demokratike Rudina Hajdari. Zonja Hajdari, mirë se erdhët. Sot u mbushën në fakt 20 vjet nga vrasja e Azem Hajdarit, një prej politikanëve më të rëndësishëm shqiptar në ato vite. Ju si vajzë e tij çfarë ruani si kujtim, si prind dhe si politikan? Kujtimet janë të shumta, kanë kaluar gati 20 vite që prej asaj kohe dhe mund të them që kam qenë në një moshë goxha të re, por që ato memori që unë i ruaj janë të shtrenjta dhe intime, kuptohet. Por ajo që për ato që njihet Azem Hajdari sot, është përtej kujtimeve të mia si vajza e tij. Ne jemi sot këtu për ta kujtuar atë si simbolin e demokracisë, si një njerëz që ndryshoi historinë e Shqipërisë dhe për këtë unë jam shumë krenare. Shumë është folur për Azem Hajdarin në 3 dekadat e fundit. Sipas jush, cila është vepra më e rëndësishme e tij? Këtë
kjo ka disa përgjigje, mendoj, dhe në varësi se si njerëzit e mendojnë, apo e konceptojnë Azem Hajdarin, apo çfarë në mënyrën se si ai i prekur çdo njeriu dhe çdo epokë apo çdo brez i ri e percepton në një mënyrë të ndryshme, por ajo që është një fakt dhe është e pamohueshme, ai ishte një njeri që kishte një guxim të jashtëzakonshëm dhe ai ishte një njeri që mposhti frikën për të gjithë ata njerëz që nuk kishin guximin që të dilin mbi sistemin komunist. Pra, ishte një njeri që shumë pak njerëz edhe sot mendoj janë të cunguar nga frika dhe ndoshta nuk i lejon ata të shprehen të lirshëm ashtu si shprehej Azemin atë kohë. Dhe për këtë besoj ai na mungon ne sot. Ju sot jeni deputet e Partisë Demokratike ashtu si babai juaj, por kam një pyetje në fakt. A e ruan sot Partia Demokratike trashëgimin e babait tuaj apo aspiratat e tij? Patjetër që e ruan. Azem Hajdari është në themel të Partisë Demokratike. Ai ishte një nga nismëtarët e kësaj partie. Dhe në çdo përvjetor apo çdo lloj situate, qoftë familjare apo dhe mëtej, me çdo lloj fushate apo takimi që ne shkojmë në çdo cep të Shqipërisë, ai mbetet gjithmonë heroi i Partisë Demokratike, por edhe i gjithë shqiptarëve. Kam dhe një pyetje të fundit, në fakt një pyetje delikate, është folur së fundmi për rihapjen e dosjes për vrasjen e Azem Hajdarit. Ju si mendoni, ka vend për të hetuar dhe a janë dëshkuar në fakt autorët e vërtet të vrasjes? Kjo është një gjë që unë nuk jam marrë, sepse çdo njeri, unë jam shprehur pak për këtë çështje, sepse mendoj që çdo njeri hap çështjet e veta gjyqësore për të parë interesat e tij dhe të saj, jo të familjes Hajdari. Kështu që kjo është një çështje që si përket familjes Hajdari dhe çdo njeri ka të drejtën e tij apo të saj. Ajo që ne duhet fokusohemi sot është të nderojmë figurën e tij dhe veprimtarinë e tij dhe për atë që bëri Azem Hajdari në Shqipëri. Dosja e tij është rikthyer përsëri në duart e drejtësisë. Dosja nuk i përket familjes Hajdari, siç e thash. Është një dosje që nuk ka lidhje me familjen Hajdari dhe çdo njeri të thash ka të drejtën, kemi pushtete të ndara, çdo njeri ka të drejtën të depozitojë në gjyqësor një çështje që të kërkojë të drejtën apo të tij apo të saj. Kështu që kjo është një çështje që mendoj është jashtë fokusit të ditës dhe do doja që sot të fokusoheshin tek nderimi i figurës së tij. Zonja Hajdari, nuk mbeti gjë tjetër veç se t'ju falenderoj që ishit me ne në studio. Faleminderit juve që më ftuat dhe ju uroj suksese. Faleminderit. Kaosi krijuar me mbylljen për disa orë të transmetimeve analoge ka bërë që 4 anëtarë të kërkojnë shkarkimin e kreut të Amas. Përfaqësuesit e opozitës në bord e bëjnë përgjegjës Gentian Salën për cënimin e të drejtës kushtetuese të qytetarëve. 4 antarë të bordit të autoritetit të mediave audiovizive i kërkojnë parlamentit shkarkimin nga detyrat të kryetarit Gentian Sala. Gjatë mbledhjes së bordit të Amas, e cila ka zgjatur për disa orë, antarët e propozuar nga opozita, Sami Neza, Agron Gjek Markaj, Suela Musta dhe Zyliftar Bregu, kanë kërkuar lirimin e tij nga detyra. Të 4 antarët e argumentojnë kërkesën e tyre me faktin se kryetari ka vendosur mbylljen e transmetimeve analoge, pa njoftuar si dhe pa mbledhur paraprakisht bordin vendimarrës të institucionit. Sipas tyre, mbyllja e menjëhershme e sinjalit shkaktoi shkelje masive të së drejtës kushtetuese të qytetarëve për informim, një fakt ky i sankcionuar në kushtetut. Për këtë fakt ata thonë se përgjegjësi është Gentian Sala. Por ky i fundit ka reaguar duke i kujtuar kolegëve të tij të bordit se angazhimi në procesin e digitalizimit për qarqet Tiranë dhe Durrës ka qenë i parashikuar në strategjinë kombëtare të miratuar nga qeveria që në vitin 2012. Në sqarimin e tij, kreu i Amas thotë se ky proces ka nisur kohë më parë edhe në qarqet Berat, Korçë dhe Fier, ku janë ndeshur të njëjtat problematika, por antarët e bordit nuk reflektuan asnjë shqetësim. Në vim të situatës së krijuar, Sala thotë se janë kryer mbi 300 emisione që në thelb kanë patur informimin e publikut, ndërsa institucioni që ai drejton do të angazhohet për të intensifikuar fushatën e ndërgjegjësimit dhe informimit. Mbyllja për disa ore transmetimeve analoge shkaktoi zemërim të qytetarëve dhe kaos në pikat e shitjes së dekoderave. Ankesat e shumta e detyruan Aman të rikthejë sinjalin dhe të shtyjë me 4 muaj afatin e digitalizimit.
Mazhoranca është e vendosur që në datën 20 shtator të kalojë në parlament ligjin për ndërtimin e teatrit të ri. Kreu i Komisionit Përgjegjës Eduard Shalsi sqaroi se i vetmi ndryshim është gara e hapur sipas rekomandimit të Brukselit, por opozita thotë se Rama do të tallet me qytetarët pasi në fund do fitojnë sërish klientët e tij. Javën e ardhshme mazhoranca do të votojë në parlament për të dytën herë ligjin për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar. Dekreti presidencial fillimisht do të kalojë në Komisionin për Veprimtaritë Prodhuese. Kryetari i tij, Eduard Shalsi, ka sqaruar se vetëm një vërejtje do të pranohet. Mos të jetë tashmë një subjekt, por të kemi një ftesë apo le ta themi thirrje të hapur për cilin do subjekt të interesuar për ta zhvilluar si projekt. Por vullneti i mazhorancës për të hapur garë për teatrin nuk ndryshon asgjë në qëndrimin e opozitës, e cila qëndron kundër prishjes së tij e kundër ndërtimit të kullave. Partia Demokratike denoncon gjithë cirkun e Edi Ramës, denoncon talljen që Edi Rama po bën me qytetarët, përgjoja amendimin e një ligji për të hapur një garë për t'ia dhënë përsëri kompanisë me të cilën ai ka bërë pazaret, me kompaninë Fusha. Mazhoranca e ka votat për të miratuar ligjin ashtu si dhe 2 muaj më parë. Presidenti nuk ka më asnjë të drejtë të shprehet për këtë çështje. Por betejë e opozitës nga ana tjetër nuk do të mbyllet në parlament. Juristët e Partisë Demokratike tashmë e kanë bërë gati ankimimin e në momentin që gjykata kushtetuese do të plotësohet, do t'i drejtohen për të goditur këtë nisëm. Kreu i Parlamentit të Kosovës Kadri Veseli siguron se marrëveshja me Beogradin nuk do të cënojë asnjë pëllëm tok. Këtë qëndrim ai e përsëriti në Tiranë gjatë takimit me homologun Gramoz Ruçi. Ky i fundit apeloi që klasa politike të jetë e bashkuar për bizedimet Prishtinë-Beograd. Ndërkohë Veseli takoi edhe liderin e opozitës Basha, i cili u shpreh kundër korrigjimit kufive. Kryetari i Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli përcolli në Tiranë vullnetin e klasës politike kosovare për të mos lëshuar asnjë pjesë të territorit. Takimin e parë Veseli, i cili shoqërohej nga zëvendës ministrat Lajme e Gashi, e zhvilloi me homologun Gramoz Ruçi, i cili nga ana e tij u shpreh kundër korrigjimit kufive. Tani Kosova, populli jon dëshiron veç paqe, sinësi të mirë me gjithë shtetet që i kemi përreth, por shtetësia jonë është e panegocueshme për aq sa është territori. Edhe diskutimet në këtë fazë finale të dialogut duhet të rikonfirmojnë natyrshëm arritjen e një marrëveshje ligjërisht detyrueshme që respekton tërësinë territoriale të Kosovës, formën unitare të shtetit, karakterin multietnik dhe multifetar. Kundër korrigjimit kufive është pozicionuar edhe opozita, dhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha deklaroi se ndryshimi i kufive është i rrezikshëm për stabilitetin e rajonit. Ne besojmë fuqishëm se dialogu midis Republikës Serbisë dhe Republikës së Kosovës mund bazohet vetëm mbi realitetin e njohur dhe gjithpranuar botërisht dhe jo të rikthejë çështje që janë mbyllur pas një investimi prej dekadash, një sakrificë të jashtëzakonshme njerëzore, humbje jetësh. Delegacioni i Kosovës ka zhvilluar takime edhe me presidentin e Republikës Ilir Meta dhe ish kryeministrin Sali Berisha. Të dy prej kohësh janë pozicionuar kundër idesë për korrigjimin e kufirit Kosovë-Serbi. Ndërsa kryeparlamentari Veseli zhvilloi takime në Tiranë, presidenti Thaçi u takua në Shkup me kryeministrin Zaev. Kreu i shtetit tha se marrëveshja me Serbinë është rruga e vetme që do të çojë drejt njohjes reciproke mes Kosovës dhe Serbisë. Edhe shefi i qeverisë maqedonase u shpreh se vendi i tij mbështet dialogun Prishtinë-Beograd. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi është takuar me kryeministrin maqedonas Zoran Zaev në Shkup. Dy liderët diskutuan për marrëdhëniet mes dy vendeve dhe thellimin e bashkëpunimit. Duke folur për kufirin me Serbinë, Thaçi këmbguli se rruga e vetme për normalizimin e marrëdhënieve dhe arritjen e një marrëveshjeje historike që nënkupton njohjen reciproke Kosovë-Serbi është dialogu. Arrihet një marrëveshje historike përfundimtare e paqes që nënkupton njohjen reciproke Kosovë-Serbi, por është rruga e vetme dialogu, negociatat dhe marrëveshja që Kosova të lëviz sa më shpejt drejt perspektives euroatlantike, por Serbia drejt perspektives evropiane, dhe që definitivisht të kemi një hapësirë evropiane dhe standardeve dhe shpirtit euroatlantik. Marrëveshja duhet shumë e vështirë për të arritur, me plot vështirësi, plot pengesa, por jam optimist se
më mirë të kryjmë tash këtë marrëveshje se sa pas 1 dekada apo 2 dekada. Kryeministri Zaev theksoi se Maqedonia e mbështet dialogun Kosovë-Serbi, pasi rruga e vetme e vendeve të Ballkanit është integrimi në Bashkimin Evropian. Знаете дека се гордееме со Maqedonia përshëndet dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Maqedonia mbështet zgjidhjen që do të përforcojë paqen dhe stabilitetin në rajon. Është e rëndësishme që liderët e rajonit të bashkohen në rrugën drejt integrimit euro-atlantik. Thaçi dhe Zaev u ndalën edhe tek referendumi 30 shtatorit. Presidenti I Kosovës ju bashkua apelit ndërkombëtar duke I kërkuar qytetarëve maqedonas të votojnë pro të ardhmes së Maqedonisë në strukturat euro-atlantike. Me autoritetin tim modest në emër të Kosovës, si një vend fëqinje me Maqedoninë, të gjithë njerëzit, qytetarët e Maqedonisë, pa dallim, që të participojnë në referendum dhe natyrisht votojnë pro. Maqedonia në NATO është më tepër paqë për krejt rajonin, duke përfshi këtu edhe Kosovën. Dy liderët diskutuan gjithashtu edhe për forcimin e bashkëpunimit ekonomik dhe ndërtimin e autostradës për të lehtësuar qarkullimin e njerëzve dhe mallrave. Ministri për Europën dhe punët e jashtme Ditmir Bushati ndodhet sot në Maqedoni për një vizitë zyrtare në një moment të rëndësishëm për ecurinë euroatlantike të fshinjit tonë. Ministri Bushati e nisi vizitën me një takim me kryeministrin e Maqedonisë Zoran Zaev. Ata biseduan për zhvillimet e fundit, si dhe sfidat e përbashkëta me të cilat përballet Ballkani Perëndimor. Bushati tha se rruga e vetme drejt integrimit në NATO dhe BE është vota pro marrëveshjes së Prespës në referendumin e datës 30 shtator. Në këtë kuadër, kreu I diplomacisë shqiptare inkurajoi të gjithë qytetarët e Maqedonisë të ushtrojnë të drejtën e tyre demokratike për të jetësuar perspektivën e tyre euroatlantike. Dy zyrtarët u ndalën dhe tek nevoja e hyrjes sa më shpejt në fuqi e ligjit të gjuhëve. Zgjerimi I Unionit u konsiderua një sukses nga presidenti I Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker, por në fjalën e mbajtur përpara eurodeputetëve në Strasburg, ai kërkoi që procesi të finalizohet edhe me integrimin e plotë të Ballkanit Perëndimor. Presidenti I Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker dha një mesazh të qartë pro integrimit të shpejtë të Ballkanit Perëndimor. Gjatë fjalës së mbajtur në Parlamentin Evropian në Strasburg, ku prezantoi punën e komisionit, presidenti KE roqi vëmendjen për rrezikun që vjen nga vonimi I procesit. Europa duhet të veprojë si një front I bashkuar. Zgjerimi për mua mbetet një sukses, por mbeten ende shumë përpjekje për të bërë. Ne duhet përfundimisht të përcaktojmë antarësimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor, përndryshe të tjerët do të marrin përsipër këtë detyrë për fqinjët tanë. Presidenti I Komisionit Evropian trajtoi më tej çështjen e migrantëve, duke u shprehur se shtetet anëtare duhet të gjejnë ekuilibrin e duhur ndërmjet përgjegjësisë së vendeve dhe solidaritetit të nevojshëm. Juncker ndërkohë po I paraqet parlamentit 10 fushat prioritare që ai ka vendosur si president për pjesën e mbetur të mandatit të tij deri në zgjedhjet e majit të vitit 2019. Segmenti rrugor Shkodër-Muriqan do të ofrojë të gjithë elementët që I nevojiten një rrugë me standarde. Gjatësia e tij arrin në 12 kilometra dhe kostoja totale e këtij investimi kap shifrën e 1.48 milion lekëve. Ministri Damian Gjyknuri, I shoqëruar dhe nga I jashtëm Ditmir Bushati, inspektuan punimet dhe thanë se përmirësimi I infrastrukturës rrugore është fokusuar në 2 drejtime, në ndërtimin e rrugëve të reja si dhe në rikonstruksionin e atyre ekzistuese. Por ky nuk është aksi vetëm që po ndërhyet. Pjesë e investimeve janë dhe segmentet Lezhë-Shëngjin, Melgush-Mjedh si dhe ura e Kirit-Mjedh. Investimi në total I tyre arrin në 9 milion euro. Ministri Gjyknuri I bëri thirrje kryetares së Bashkisë Shkodër që të ndërhyjë për të zhbllokuar situatën me qëllim nisjen e punës për ndërtimin e bypassit të Shkodrës sipas projektit të rishikuar nga autoriteti rrugor. Inspektorati Shëndetësor kërkon nga të gjitha institucionet arsimore të plotësojnë kushtet higjieno-sanitare. Eltar Deda paralajmëroi pezullimin e mësimit në shkolla në rast se nuk zbatohen porositë e lëna që në muajin qershor. Vetëm pak ditë para fillimit të shkollës, Inspektoriati Shtetëror I Shëndetësisë po kalon në sit 1223 institucione arsimore për sa I përket kushteve higjieno-sanitare. Krye inspektori, Eltar Deda, bën të ditur se në muajin qershor janë lënë rekomandime shumë shkollave pas problemeve të konstatuara.
Ne kemi lënë 726 rekomandime në gjitha inspektimet që kemi kryer, rekomandime të cilat nga informacioni që kemi tashmë në ditët në vazhdim dhe që na vjen i rifreskuar, na rezulton që kemi një përmirësim dhe kemi një reagim të pushtetit vendor, Ministrisë së Arsimit, drejtorive dhe të gjithë institucionet cilat e kanë për detyrë për të kryer mirëmbajtjen e këtyre. Të gjitha këto rekomandime kanë konsistuar kryesisht në plotësimin me dokumentacioni gjenosanitar, rregullimin e kushteve, eliminimin e lagështirës atje ku ka patur, lyerjen e institucionit, rregullimin e nyjeve gjenosanitare, dyer dritare, ndriçimi dhe edhe bankat të cilat janë pjesë e mësimdhënies. Deda shprehet se në rast të mos plotësimit të detyrave të lëna do të merren masa sipas kritereve ligjore, të cilat shkojnë deri në pezullimin e procesit mësimor. Nuk ka në një veprim tjetër normale, ato shkolla cilat, ato objekte cilat nuk mund të plotësojnë kriteret dhe nuk janë brenda kritereve, detyrimisht do zbatohet ligji. Bëhet zbatimi i ligjit, nuk është se ka mbyllje totale, por ka dhe pezullim për 2-3 ditë ose për një javë derisa të plotësohen kriteret. Inspektoriati shëndetësor do të vijojë kontrollet në institucionet arsimore deri në datën 16 shtator, një ditë para çeljes së vitit të ri shkollor. Kjo për të garantuar kushtet higjieno-sanitare. Flakët përfshin një zonë me ullinj në patos fare prampuseve të naftës. Fatmirësisht zjarri u shua në kohë duke shkaktuar vetëm dëmet vogla materiale. 3 zjarre në zonat të ndryshme të patosit janë regjistruar këtë të mërkur. Fatmirësisht flakët shkaktuan vetëm dëme materiale. Në orët e paradites është djegur një sipërfaqe tokë bujqësore dhe ullishte në fshatin Zharrës. Vatra ishte fare pranë puseve të naftës. Banorët u alarmuan pasi era po i shtynte flakët drejt disa cisternave të kompanisë nxjerrjes së naftës. Fillimisht, fermerët u përpoqën me mjete rrethanore të shuanin flakët, ndërkohë që në ndihmë të tyre mbërritën edhe forca zjarfikse të patosit. Më herët një tjetër zjarr ra në Marinza afër zonës naftëmbajtëse. Në vend ngjarje u angazhuan forca zjarfikse të cilat bën të mundur shuarjen e flakëve. Policia bëri të ditur edhe një rast tjetër zjarri që këtë radhë përfshiu një thertore në patos. Nga hetimet rezulton se flakët u shkaktuan nga një shkëndijë elektrike. Ato u përhapën me shpejtësi, duke kaluar edhe tek një magazin që ndodhej aty pranë. Nismës për ndarjen e librave falas ju bashkua edhe kryebashkiaku i Tiranës, Erion Veliej. Ai ishte në fshatin Ndroq, nga ku kërkoi më shumë solidaritet për familjet në nevojë. Edhe kreu i Bashkisë së Tiranës i është bashkuar nismës së qeverisë për shpërndarjen e librave falas. Erion Veliej ishte në fshatin e Ndroqit ku çoi librat në disa nga familjet e kësaj zone. Në fillim fare thosha librat falas ndryshojnë diçka, por kur mendon sa kushton dhe i pagu libra, ishin 20.000 lekë. Ku ke 4 fëmijë, çdo gjë që mund të jetë një ndihmë është shumë e vlerësuar. Kështu që ndoja që të vija vetë edhe zgjodhëm familjen tuaj sepse të ka beku Zoti me 4 vajza. Dhe çfarë do lloj ndihme që qeveria mund t'i japi, që gocat jo vetëm të rriten, po dalin shkëlqyer me mësime, të kenë libra, të kenë fletore, të kenë mjetet. Edhe vjen mirë që dhe kolegët e bashkisë u bashkuan që edhe me veshmbathjen e me disa nevoja që gocat shkojnë me shumë gëzim ditën e parë të shkollës. Në prag të fillimit të shkollës, kreu i bashkisë tha se nxënësit e Tiranës do të mësojnë në kushte më të mira. Ndërkohë me ndërtimin e 17 shkollave të reja njerësh, proces që pritet të nisë këtë vit, Tirana do të eliminojë mësimin me 2 turne. Muzeu Arkeologjik dhe Amfiteatri Antik ishin këtë sezon 2 nga destinacionet më të vizituara në Durrës. Numri i turistëve të huaj u rrit me 30% dhe pritet që deri në fund të vitit ai të dyfishohet. Këta janë disa turistë italianë që vinë për herë të parë në Durrës. Ndalesa e tyre ishte Muzeu Arkeologjik në qytetin Bregdetar. Vizitorët nga vendi i fqinj nuk e fshehin hapin për atë që gjejnë në muze. Është hera e parë që vi dhe shoh një muze shumë bashkëkohor. Është e vështirë të vish këtu në Shqipëri dhe të gjesh një muze të tillë. Për ne është diçka e re, edhe pse në Itali i njohim pak këto gjëra. E kanë thënë disa se shqiptarët e lashtë janë të njëjtë me etruskëtanë në Itali dhe për këtë arsye mendoj se jemi vëllezër. E pa muzeon dhe më pëlqeu shumë. Ka me të vërtet gjëra shumë interesante. Me të vërtet jam shumë e kënaqur që jam këtu.
Drejtori i Drejtorisë Rajonale të Kulturës Kombëtare, Patriot Beqaraj, thot se këtë vit ka patur interes të madh për objektet e trashëgimisë kulturore. Dominant kanë qenë turistët e huaj, por nuk do të lëmë pas edhe turistët vendas. Sa për statistik, po u them që gjatë gjithë vitit 2017 në 2 institucione, pra në Muzeun Arkeologjik të Durrësit dhe në Amfiteatrin Romak, është vizituar nga 22.000 turistë. Aktualisht, për vitin 2018, jemi para faktit që Muzeun Arkeologjik të Durrësit dhe Amfiteatrin Romak e kanë vizituar 30.000 vizitorë. 30% turistë të huaj më shumë se një vit më parë i vizituan 2 monumentet më të rëndësishme të qytetit të Durrësit, Muzeun Arkeologjik dhe Amfiteatrin Antik. Autoritetet pohojnë se deri në fund të vitit pritet dyfishim i numrit të turistëve të huaj në këto 2 destinacione. Uragani Florence po i drejtohet me shpejtësi brigjeve lindore të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Tuja konsiderohet si shumë e fuqishme dhe me pasoja shkatrimtare. Ndërkohë presidenti Trump urdhëroi shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme në disa shtete. Shtetet e Bashkuara pritet të përfshihen nga stuhia më e fuqishme në gati 3 dekada. Era dhe rreshtë shkatrimtare pritet të sjellë uraganin Florence në disa pjesë të Karolinës së Jugut, Karolinës së Veriut dhe Virginias. Zyrtarët kanë dhënë urdhrat e evakuimit të detyrueshëm për banorët, ndërkohë që qendra e uraganeve paralajmëroi se stuhia jashtëzakonisht rrezikshme do të prek tokën në 24 orë të ardhshme. Florence është një stuhi e kategorisë 4 me era maksimale të qëndrueshme prej 215 km/h. Në ditët në vijim uragani parashikohet të përkeqësohet. Një stuhi e kësaj kategorie sjell era të tilla që shkatrojnë ndërtesa dhe të shënjosin pemët, duke sjellë ndërprerje të mëdha të energjisë dhe duke bërë të pabanueshme zona të tëra për javë ose muaj. Përveç kësaj, uragani pritet të sjellë deri në 50 cm shi në zonat ku do të kalojë. Presidenti Donald Trump shpalli situatën e emergjencës për Karolinën e Veriut dhe të Jugut dhe vuri në dispozicion fonde dhe burime të tjera federale. Zyrtarët e Agjencisë për Menaxhimin e Emergjencave Federale thanë se stuhia nuk do të jetë diçka kalimtare, por do duhet shumë kohë pas kësaj për kthimin në normalitet. Shikues nderuar, ishte gjithçka për këtë edicion qendror. Bashkë kemi përfunduar tu. Mirupafshim. Mirupafshim.